Dy nga segmentet rrugore që së fundmi janë nënshtruar rikualifikimin në Durrës janë Egnatia dhe Dëshmorët. Edhe gjatë ditës së sotme në këtë të fundit kanë mbyllur punimet. Mungesa e tabelës informuese nuk mundson informacion për taksa paguesit, si për sa I përket vlerës, ashtu edhe për sa I takon afatit të përfundimit të punimeve. Ndërkohë, zhvilluesi I projektit është Fondi Shqiptar I Zhvillimit. Punimet për rehabilitimin e këtyre segmenteve rrugore kanë nisur në nëntor të 2019 dhe do duhet të finalizoheshin në gusht të vitit 2020. Ndërsa vlera kap shifra 189.910.073 lek me TVSH. Në segmentin rrugor dëshmorët deri tani janë zgjeruar trotuarët dhe është përcaktuar edhe gjelbërimi I hapësirës, pajisja me ndriçim dhe vendosja e sinjalistikës. Po kështu, sipas Fondit Shqiptar të Zhvillimit, është parashikuar ndërtimi I dy rreth rrotullimeve, parkim për automjetet dhe stacion autobusësh për linjat Plazh, Golem dhe Shkozet. Njëri nga rreth rrotullimet ka përfunduar ndërsa po punohet për ndërtimin e tjetrit. Që nga koha kur kanë nisur punimet për rikualifikimin e këtij segmenti rrugor, qarkullimi automjeteve është vështirësuar, veçanërisht gjatë ditëve të fundit që kanë qenë të shoqëruara me rreshje shiu.